Përshëndetje. Së pari dua të përgëzoj organizatorët e këtij aktiviteti për vendin që i kalon kësaj pjese, kësaj teme në problematikën e fëmijëve. Është alarmishme problematika e fëmijëve sociale, psikologjike, teknologjia, por dhe ushqimi është një element shumë i rëndësishëm. Kemi arritur në një fazë të shoqërisë kur kemi filluar të ndjejmë problematikat e obezitetit të fëmijëve, që është një problem shumë i madh i shoqërisë, jo vetëm individual, por dhe shoqërisë edhe në të ardhmen. Nuk di t'ju them statistika në shifra në lidhje me obezitetin e fëmijëve në vendin tonë, janë institucione që të mirëfillta që kanë, jam e sigurt që kanë, por mjafton t'ju them nga rastet që kam trajtuar unë vetë në studion time, që janë një numër i konsiderushëm në këto vite. Janë një numër i konsiderushëm dhe që shpesher themi si arritëm neve në këto, në kaq pak vite, në 20 vjetë, ndryshim të stilit të jetës sonë, se si arritëm në këto shifra. Dhe nuk është rastësishme, kemi ndryshuar shumë gjëra, ka ndryshuar një stil jetës së prindërve, ka ndryshuar stil jetës së fëmijëve, të gjithë parafolësit bën një prezantim dhe një pak a shumë një përshkrim të jetës së çdo fëmije, ku ishte përmbledhur jeta e fëmijës, ku dhe ushqimi është pjesë, ku është pjesë dhe që është edhe pasojë e të gjithë jetës dhe obezitetit njëkohësisht. Por nuk është thjesht një problem individual obeziteti i fëmijëve, është një problem edhe social. Është një fëmijë obez është ka predispozicionin për të qenë një rritur obez. Një fëmijë obez janë raste alarmante të sëmundjeve të fëmijëve, të fëmijëve të prekur nga diabeti tipi 2, i cili është një diabet i të rriturve dhe që është diabet i stilit të jetës dhe i keq ushqyerjes. Kështu që shfaqja e problemeve të diabetit, të sëmundjeve kardiovaskulare, kemi tashmë fëmijë me gjuna të larta në gjak, me kolesterol në gjak, të cilat janë alarmante sepse janë raste që nuk janë ndeshur ndonjëherë. Dhe të gjitha vinë si pasojë e obezitetit dhe i stilit të keq të jetës. Por jo vetëm në fazën që janë fëmijët, por dhe në një fazë tjetër të jetës së tyre. Ka studime që tregojnë që fëmijë obez kanë predispozicionin që mbas moshës 25 vjeç të vuajnë nga probleme kardiovaskulare, të vuajnë nga probleme hipertensioni, të vuajnë nga probleme diabetit. Kështu që është një kontingjent i shoqërisë i cili ka jo vetëm kosto individuale dhe probleme të një cilësie individuale të dobët, të keqe, por dhe një kosto sociale shumë të lartë. Pasi një fëmijë, një i rritur, i sëmur, ka kosto në familjen e vet, ka kosto në shoqëri për mjekimin, por ka dhe është edhe i pa aftë për punë, kështu që është një kosto ekonomike dhe sociale. Por kush janë faktorët që neve na çuan apo që obeziteti është në këto faza të i fëmijëve? Faktori kryesor është familja. Fillon që në familje, ushqimi është në familje. Që nga konceptimi i fëmijës. Nëse një nën, që kur është fëmija është në barkun e nënës, nëse një nën gjatë periudhës së zhvendjes ka tendencën të konsumojë ushqime të pashëndetshme, preferon ushqime dhe ka një stil jetë të çrregullt, dhe fëmija do ketë tendencën, janë studime që i kanë vërtetuar, dhe fëmija do parapëlqejë këto ushqime që ka konsumuar dhe nëna gjatë zhvendjes. Por dhe periudha e laktacionit është shumë e rëndësishme. Ritmi i jetës, dëshira e nënave për të pasur dhe për të qenë dhe estetikisht më një trup të bukur tashmë, shpeshherë e largojnë, nuk e kryen periudhën e laktacionit tek fëmija e tyre dhe i gjejnë mënyrë më të shpejtë dhe më të kollajme të ushqejnë me qumësh të artificial dhe me qumësh të gatshëm. Por studime të kanë treguar që për mos ushqimi apo mos dhënia e qumshit të gjirit ka predispozicion për të krijuar fëmijë obez dhe për të krijuar jashtë për masave të normale të rritjes normale të fëmijëve. Prandaj në të gjithë botën ka fushata të mirëfillta për të stimuluar ushqimin me gjithë të fëmijëve, sepse jo vetëm është rritet një fëmijë më i shëndetshëm nga këndvështrimi shëndetësor, por edhe është një parandalues shumë i mirë i obezitetit.
am die organizata botrorëshën dhe cis e thekson fort që të organizohen fushata në të gjitha vëndet apo të iniciativat të mirëfillta për të stimuluar laktacionin apo ushqimin me gjithë fëmijëve. Por nuk është vetëm kjo, është e gjithë edukata dhe gjithë ritmi i jetës që ka familja. Fëmija ka tendencën të imitoj prindrit. Fëmija nuk dëgjon nëse ne i themi duhet të hash zavate. Fëmija duhet të shohë ty duke ngrënë zavate që ta kryej atë rit. Kështu që një modeli i fëmijës është prindi dhe imiton prindin. Nëse një prind ka zakonet e shëndetshme ushqimore, konsumon zavate, konsumon vakte të rregullta, edhe fëmija do shkojë drejt atij regjimi të ngrënë. Ose nëse një fëmijë sheh një prind obez, ka njërin ose nga ose të dy prindit obez, ka tendencën për të qenë obez. Ai është modeli i tij. Nëse një fëmijë ka njërin ose apo të dy prindrit që kryen një jetë sedentare, që nuk kryen aktivitet fizik, nuk ka edhe fëmija do ketë predispozicionin për të qenë sedentar në jetën e tij, qoftë në periudhën e fëmijërisë, por qoftë në periudhën e rritur. Nga ana tjetër, gjithmonë më shumë nënat për duke kushtuar shumë vëmendje realizimit të ambicieve të tyre të karrierës janë larguar nga angazhimi tradicional i nënës për fëmijën dhe për ushqimin. Shumë fëmijë dhe shumicën e rasteve nëna i jep lekun fëmijës dhe fëmija e menaxhon vet vaktin. Mund të ndodhi që fëmija mund të menaxhoj një deri në dy vakte në ditë, ti vetë menaxhoj, çka e bën atë të bëjë zgjidhje të gabuara në ushqim. Do shkoj në momentin që nuk ka mundësi i hahet një vakt ndërmjetëm, i hahet një vakt kryesor, qoftë dreka, qoftë para dreka, do shkoj do drejtohet tek sanduiçi, do shkoj të drejtohet tek suflaqja, do shkoj të drejtohet tek fast foodi më i afërt dhe tek kioska më e afërt që e furnizon me patatina, me Coca-Cola, me lëngje të frutash apo me lëngje të tjera apo me ushqime të tjera që quhen ushqime të këqija. Kështu që ky pakujdes dhe mos monitorim i prindit ndaj ushqimit të fëmijëve çon edhe në krijimin e zakoneve të gabuara të ushqyerjes. Pa dashur të demonizojmë deri në maksimum familjen, që është baza, një ndikim të madh në ushqimin e fëmijëve kanë edhe ambienti social, por edhe shkollat. Kopshtet dhe shkollat. Ne jemi në kushtet ku kopshtet i kemi me ushqim, me menca, nga informacionin që kam mund të paktën, dhe shtetroret, ndërsa shkollat shtetrore janë kryesisht pa menca ushqimore, por një kujdes shumë i madh duhet treguar tek mencat e ushqimit, por edhe tek privatet, pse jo, duhet monitorohet nga shteti dhe në shkollat private, të cilat kanë shërbimin e mencës së të ushqimit të vakteve, duhet të jenë të monitoruar dhe të kontrolluara mirë, sepse tregohet shumë pak kujdes në vaktet apo në ushqimin që i ofrohet fëmijëve, qoftë në kopshte, qoftë në shkolla. Dhe këtë nga eksperiencat dhe nga rastet që kam ndjekur, gjej prindër dhe fëmijë të pakënaqur në raste të caktuara nga ushqimet e mencave. Ju japin ushqime shumë kalorike të cilat pëlqehen nga fëmia dhe orientohen drejt gatimeve që të para pëlqehen nga fëmia dhe të ngjelet fëmia i kënaqur në kuptimin e shijeve, më shumë se sa tjetë një vakt i ekuilibruar dhe i shëndetshëm, duke ju eliminuar dhe duke mos ju furnizuar mirë me zerzavate. Ndërkohë që në të gjithë botën ka fushata dhe ka iniciativa të vetë shtetit, të vetë ministrive dhe të arsimin në përvëndet të ndryshme, të ministrive të shëndetsis për të kontroluar dhe për të vënd një regull të fort të mencave të shkollave, sepse është një filtr shumë i malë dhe një ndimes shumë i malë për të parandaluar dhe për të korrigjuar, pasta në rastin kur e kemi problemit e peshit dhe të shëndetit të fëmijëve. Këto janë pak e shumë ndikimet që ka shkolla. Unë problematikë të shkollave tona shoh përveç mencës, që në rastet kur nuk është ajo, shoh që në çdo shkollë kur ekziston shkolla shtetërore apo kur ngrihet një shkollë e re private, lulëzojnë 4 kioska të apo 5 kioska të që shesin sanduiç, që shesin patatine
janë të sigurta, që shesin të gjitha ushqimet që një fëmijë i bëjnë shumë dëm. Suflaqe dhe para pak ditësh pash një foto që ishte sa humoristike, po aq edhe e dhimbshme, në një nga rrjetet sociale, dikush e nxjerr një foto të një momenti pushimi të një fëmije të një shkolle, kur fëmijët ishin të gjithë të kangjëllat me duart jashtë kangjëllave, jashtë hekurave, sepse porta ishte e mbyllur, dhe një zonjë që i furnizonte me produkte që i shiste. Patatina, sanduiqa, por ishte një pamje shumë rënqethse, duke i sigur ishte një ndante, ajo kangjëlla që i ndante ishte një aqë dhimshme, për atë që ajo çfarë ajo i furnizonte, por dhe për mënyrën se si. Dhe unë ndjej dhe shoh që ka hyrë një mentalitet shumë i keq tek fëmijët. Edhe këtë nga rastet që unë kam trajtuar, fëmijët kanë turp dhe nuk e kanë më edukatën e të marrjes bukës me vete në shkollë, që është vakti më i shëndetshëm. Fëmia është shumë gjatë, nuk konsumojnë mëngjesin, që ky është një nga problematikat kryesore, rreth 80% të fëmijëve, të rasteve të fëmijëve nuk konsumojnë mëngjesin. Dhe kjo është edhe nga edukata që kanë nga fëmijë, nga prindrit, por dhe nga informacioni shumë i pakët që kanë. Zgjohen vonë dhe fëmijë dhe prindi për të plotësuar dëshirën e gjumit i lotë të flemë pak më shumë në mëngjes dhe nuk i eliminojnë mëngjesin. Kështu që nga mëngjesi, nga darka deri në një vakt tjetër, deri në drekë që do kthehet në shtëpi për të ngrënë, është një orar, është një kohë shumë e gjatë që fëmia ka nevojë për ushqim dhe nuk kanë turp të marrin bukë me vete. Në shumë raste që e kam diskutuar me fëmijë të moshave të ndryshme, të ciklit shkollor, pse nuk merr bukë me vete, kam turp të ha, sepse është mentaliteti që nuk është turp të marrësh bukë me vete, nuk e di se çfarë mentaliteti ju krijoi, nuk krijon kufizimin sepse e kam mësuar prindin me lekun në dorë. Mbase një fëmijë që merr bukë me vete duket ndjehet i varfër ndaj shokut të tjerë që kanë nuk e di 5000 lekë apo 10000 lekë në xhep, që kjo është shumë e shumtuar. Ndërkohë që një vakt i përgatitur në shtëpi është një vakt shumë i shëndetshëm. Nëna gjithmonë duhet të ketë kujdesin që t'ia vëri t'ia përzgjedhë një sanduiç të shëndetshëm, që nuk që pastaj bëhet edhe bëhet pa ndalues, por edhe i bën që të fëmijët ketë një cilësi jetë më të mirë. Janë shumë problematikat e ushqimit të fëmijëve. Madje janë dhe e marrë në gjithë botën, nuk është vetëm problemi jonë, është problemi gjithë i mbarë botës që kanë ndjerë më herët se neve dhe prandaj kanë reaguar sigurisht dhe më herët se neve. Ne jemi në kushtet e një shoqërie kur kemi shumë probleme, kemi shumë problematika dhe shteti nuk ka të vështirë të ndërhyjë në këto kushte që është, sepse jemi edhe një shtet i varfër dhe do investime që të ndërhyjnë në të gjitha. Por të paktën pak gjëra mund të bëhen. Dhe prandaj e propozova iniciativën e kësaj shoqate për të ndërgjegjësuar pak, për ta futur pak në rendin e ditës së aktiviteteve që harxhohen lekë në fakt, por që përmenden shumë pak. Bëni fushata të pafund në kudo, në shkolla, një iniciativë interesante për të ndërgjegjësuar dhe për stimuluar ushqimin e shëndetshëm, konsumin e zerzavateve në një zonë në Itali. Stimulimi ishte gjetur në një formë shumë e lezetshme me një ekspozit fotografie, dhe ekspozita quhej Të çmendur mbas zerzavateve, ishte titulli i ekspozitës. Dhe ishte një ekspozit që gjithkusht çdo fëmijë mund të sillte fotografitë që kishte bërë apo që kishte krijuar vetë, dhe fitusi i kësaj i fotografive më të mira stimuloheshin duke i çuar në një zonë agroturizmi, ku ishte një fshat ku dhe aty ishin gjithmonë dhe stimuli ishte shumë signifikativ. I çon në një fshat ku ka zerzavatet, ku ka frutën, ku ka ushqimet e freskëta dhe ushqimet e shëndetshme. Këto janë disa iniciativa që mbase edhe me pak kosto dhe edhe rregullohen, sepse nuk mund ta ndryshojmë dot ndryshe. Ka shumë nevojë për informacion familja, sepse përveç pamundësisë kohës, angazhimeve që mund të ketë nëna, por dhe informacioni është shumë i mangut. Janë akoma prindrit janë akoma të pa mirë informuar se kush është një ushqim i shëndetshëm. Por më tepër që ne vim nga një shoqëri ku kemi pasur mangësira në të ngrënë në ushqim. Kemi vim nga një shoqëri ku kemi ardhur nga një mentalitet varfërie dhe
tashmë jemi në një në një në një në një fazë kur kemi akses në ushqimeve. Dhe këto diferenca të mëdha të niveleve ekonomike në krenë kryuar dhe komplekse, sigurisht. Mendojmë që i krijojmë mirëqenie fëmijës duke i dhënë sa më shumë, duke mos i lënë mangut, por nuk e kuptojmë çfarë nuk i lëm, çfarë i kemi lënë mangut dhe çfarë i kemi dhënë në fakt. Tepria e ushqimit është nganjëherë prindit e konsiderojnë si mirëqenie, ndërkohë që nuk e dinë që i bëjnë dëm. Prandaj është shumë e rëndësishme edhe edukimi apo ndërgjegjësimi. Televizionet kanë bërë punën e vet në këtë pjesë dhe kanë informacion, por është shumë e rëndësishme edhe në shkollë të ndërhyet, që këtë duhet ndërhyjë shteti. Duhet të futen programe, si për mendimin tim, programe të posaçme për ushqimin në tekstet shkollore apo në programe shkollore. Qoftë ndoshta jo në formën e lëndës, por qoftë edhe në formën e aktiviteteve të ndryshme. Unë kam rastisur në disa shkolla private që kanë parë me interes krijimin e një ore të hapur me disa fëmijë dhe për të folur për temën e ushqimit. Dhe ajo që më ka bërë përshtypje është që interesi i madh që kishin fëmijët për të dëgjuar dhe për të pyetur për këtë çështje, për këto probleme. Por më bërë përshtypje një gjë tjetër, që ishin shumë mirë të informuar për dietat e dëmshme. Kishin informacion shumë të sakt për dietën Duncan, kishin informacion shumë të sakt për dieta të ndryshme që të bëjnë dëm, por që të shkaktojnë rënje nga pesha, sepse ato që kanë dëgjuar në familje, ato që kanë marrë informacione dhe që kanë janë bombarduar, qoftë edhe nga informacion, edhe nga interneti, pse jo, edhe nga teknologjia ku edhe dezinformohen nganjëherë. Prandaj është shumë e rëndësishme ndërhyrja dhe të edhe në këto gjëra të vogla, qoftë edhe kjo kioska që unë përmenda, ka statistika dhe studime që kanë treguar në botë që nëse numri i fast foodeve në raport me numrin e popullsisë është i lartë, ai komb apo ai vend ka më shumë përqindje të obezitetit. Kështu që këtu mund ndërhyjmë të paktën, këtu mund të korrigjohet, diçka mund të korrigjohet. Por duhet, thash, është vullneti, është edhe identifikimi real i problemit. Mbasi kemi parë një çik shumë si përfaqësor problemin e obezitetit të fëmijëve deri tash. Nëse do të hyjmë më thellë për të parë pasojat e së ardhmes, atëherë ne do kuptojmë që jemi akoma në kohë për të reaguar. Faleminderit.